emisioni i privej këtë të shtunju sjell. Ku shumë askua për festën e Halloween, premier videoklipi më i ri i Andos më i mirë në botë. Si po ecën debutimi i këngëtarëve të rinj, përkujtimi artistëve të mëdhenj shqiptar dhe veprimtaria e tyre, veshjet e Jonida Maliqit. Kush po bashkohet sërish dhe kush nga këngëtarët shqiptar po punon me produksionin Sony Music, e shtun ora 19:00, prive emision nga Liberta Spahiu.